persoană, persoana aia a bărbat din Dinamo și în fapt ca și un fapt și prea să-mi bietez, poate mi-o spate, în fapt, e pozul de duar, si përbërri. Po, është e vërtet. Dinamo ka një skuadër e cila në fillim sezonit ka njësë për objektiva komplet ndryshe. Tani është në një situatë kritike, po gjithsesi ne kjo duhet na bëjë të fortë dhe duhet të jemi shumë përqendruar, sepse edhe ne jemi në një situatë delikate ku asgjë akoma nuk kemi siguru. Dhe lojtarët duhet të jenë profesionistë dhe duhet të sillen si ta tillën fuqinë e lojës. Tani nisim nga ndeshja e djeshme, kupës i Partizanit. Me dishë ti fosa po cila skuadër ju intereson të fitonte? Them drejtën, nuk jam marrë asnjëherë me skuadrat e tjera sepse kemi mjaft punë te skuadra jonë. Gjithsesi unë kam pa ndeshjen sepse më intereson më pa ndeshja. Ishte një ndeshje e luftuar ku të dy skuadrat tregojnë se pretendojnë Europën, por ne duhet të shikojmë punën tonë dhe të kemi mendën vetëm tek Dinamo. Profesor, duke si ndeshja sezonit me Dinamo, sepse nëse fitoni ka një vendim e katërt. Është kështu edhe për ju? Ka ndeshje prap. Them se kjo duhet vlerësu sepse çdo ndeshje tani edhe në varësi të ndarjes të skuadrave të tjera, mënyra se si shkon në kampionati, deri në fundi do të jetë i luftuar. Është një ndeshje shumë e rëndësishme për ne, duke ditë dhe renditjen e tabelë. Është një ndeshje shumë e rëndësishme edhe për faktin sepse skuadra duhet mobilizu. Janë ndeshje të cilat këto shpesh herë trajnerat ndjehen në siklet, sepse motivimi i lojtarëve duhet të jetë maksimal dhe lojtarët siç e pa do ju ndeshin me Skënderbeun nuk ishin në motivimin e duhur në pjesën e parë, kështu që ne kemi bënë një autokritik dhe një analizë të holësishme, duke e marrë shumë seriozisht këtë ndeshje dhe mos na ndodhin ajo si na ndodhi pjesën e parë me Skënderbeun. Pra duhet të jetë një vllazni ashtu siç luajti pjesën e dytë me Skënderbeun, një vllazni shumë kërkuese, një vllazni e cila duhet të sillemi si profesionista në mënyrë të tillë si të arrijmë objektivin minimal të klubit. Do shumë entuziazëm tek skuadra pas fitores me Skënderbeun. Ka më shumë entuziazëm, mas çdo fitore ka entuziazëm, është pesha e presionit që ndjejnë sportistat për arritjen e objektivave. Them se entuziazmi është pozitiv në skuadër, por duhet transmetuar edhe në fushën e lojës. Nesër plot skuadra ndaj Dinamos. Kemi probleme vetëm me Latifin. Dhe them se nuk mund të jetë i gatshëm. Latifi ka marrë një goditje, siç e keni parë në rasti minuta të fundit pjesë para ku nuk akordui penalti. Dhe shpresojmë se do kthehet, por është e pamujtën që të kthehet. Në fakt, në këtë pranëshë jeni komod edhe me kontingjentin e skuadrës, se të gjithë janë të gatshëm që pas informacionit. Latifi është një mungesë e rëndësishme e skuadrës. Është një mungesë e rëndësishme Latifi në pra, kur nuk është Latifi, kuptohet sepse është diçka i mungon skuadrës, nuk janë gjithë. Duhet që në 5 ditë duhet fat të vllaznis, me Dinamo dhe me Kuksi. Në rast të dyra shkojnë mirë, ku krijohet dhe ajo diferenca e nevojshme pastaj për të ruajtur vendin e katërt pak. Janë ndeshje të rëndësishme, sepse janë të rëndësishme për vetë faktin se ka dhe pak javë. Duke pas dhe pak javë, normalisht gabime tani nuk falen, por ne duhet të mendojmë vetëm për këtë ndeshje njëherë sepse është shumë delikate. Shpresoj që edhe në këtë intervistë lojtarët ta dëgjojnë dhe ta kuptojnë mjaft mirë se çfarë interesit ka kjo ndeshje, se çfarë seriozitetit ka kjo ndeshje. I druam dhe për atë po e përsërisë disa herë, duam, por ato duhet ta kuptojnë se janë profesionista dhe duhet sillen si profesionista. Nëse kanë qenë sukses Dinamo është super ndeshje, kanë në darkë në Lorobriçi me Kukësin. Aty është një etapë vdekje për Europën. Shpresojmë ta kalojmë Dinamon dhe un pastaj jam optimist, por si që kuptoni edhe ju vete keni pa këto javët e fundit, ka pas disa ndeshje ku Vllaznia në situatat të tilla si që ishte ndeshja Skënderbeut, ne një ndimes shumë e madhe nga bëhet publiku, dhe në qofë se ne kemi publikun për kra, ndryshon edhe sjellja sportistave në fush, ndryshon gjithë shka. Qëfar ndodhë me Vllaznin, profesor? Duke sigur është një skuadër që pëjes me sforës dhe duke sigur ka humbur ajo kimia e... Të gjitha skuadra nëse ti futemi edhe ti shohim kanë ato ulje ngritjet e tyre dhe edhe skuadrat e tjera kanë po këto ulje ngritje, pra e diskutuam më përpara nëse ne marrim fitore me Dinamon, kalojmë vendin e katërt, jemi brenda objektivave dhe pastaj edhe skuadrat e tjera kanë pas luhatje dhe ne kemi pas luhatje, normalisht forma lojtarëve tani në fundin e kampionatit dikush e ka më të mirë, dikush e ka më të keq. Po duhet të jemi të mirë organizuar dhe duhet të luftojmë deri në fund.
Ndërkohë po mendoni për kupën për finalen e kupës? Absolutisht jo, absolutisht jo. Po mendoj vetëm për Dinamo. Faleminderit. Faleminderit.